nëntëni proska, kunër s'ka abstenim, kuvendime nëntëni vota, mështeti projekt rezolute e përgatitur nga Komisioni jashtë. Në këtë mënyrë, kuvendi ndezi dritën jeshile duke i dhënë qeverisë shqiptare të drejtën për të paraqitur në mënyrë zyrtare kërkesën për statusin e vendit kandidat pranë presidencës çeke të radhës në Bashkimin Europian. Varianti që tashmë mori okejnë në parlament ka në brendësitë të tive të ndryshimet që ju bën rezolutës në Komisionin e jashtëm, ku përfshihet edhe një pikë sipas së cilës nuk mund të detyrojë qeverinë për të përshpejtuar afate kohore në bërjen e kërkesës zyrtare për marrjen e statusit. Pjesë e propozimeve të bëra nga antarët e Komisionit të jashtëm në këtë rezolutë është edhe një pikë sipas së cilës antarët e kabinetit qeveritar, madje edhe vetë kryeministri duhet të raportojnë në mënyrë periodike para Komisionit mbi ecurinë e reformave të ndërmarra në kuadër të antarësimit në Bashkimin Evropian. Por drafti që mori konsensusin e të gjitha palëve nuk ju shtuan propozimet e paraqitura nga opozita të mërkurë në Komisionin e Integrimit. Mes tyre përfshihet dhe paraqitja e një programi pune nga ana e ekzekutivit, me kërkesat që mbeten prioriteti angazhimeve të qeverisë. Pjesë e këtyre propozimeve ishin infrastruktura zgjedhore, liria e medias, ajo e pronave, liberalizimi i vizave si dhe pavarësia e organit të drejtësisë. Pas këti aksioni politik të ardhur nga radhët e majorancës, i cili gjeti dhe konsensusin opozitës, për para qeverisë shqiptare del një tjetër angazhim serios, a i përmbajtjen e zgjedhjeve të lira e konform standarteve më 28 qershor.